Shikues të Vision Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e natyrës për sot dhe nesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologji kushtarak. Vend ynë ditën e sotme u ndikua nga vlerat e larta të presionit atmosferik, duke garantuar mot të kthjellët dhe vranësira kalimtare. Në jug deri juglindje të vendit, vranësirat ishin deri mesatare. Në zonat e larta malore, në jug dhe juglindje kemi patur prezencë të shiut lokal në orët e mesditës. Era ka fryrë me drejtim nga veri perëndimi me shpejtësim mesatare 1 deri në 7 metër për sekond, duke bërë që valësimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 bau. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 9 deri 26 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 10 deri 30 gradë dhe në bregdet nga 12 deri 27 gradë Celsius. Përse i përket ditës së shtunë, Shqipëria do të ndikohet nga qarkullimi i masave ajrore të pashëndrueshme. Moti do të nisë me kthjellime dhe gradualisht në mesditë dhe pasdite vranësirat do të jenë në dendësim. Gjatë këtyre orëve, në zonat malore e kodrinore, do të kemi prezencë të rreshjeve të shiut dhe shtrëngatave. Era do të fryjë me drejtim nga juglindja dhe veri perëndimi, me shpejtësim mesatare 1 deri në 6 metër për sekond, ndërsa përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore, era do të fitë shpejtësi deri në 10 metër për sekond, duke bërë që valëzimin në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 2 bau. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 11 deri 21 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 13 deri 28 gradë dhe në bregdet nga 14 deri 27 gradë Celsius. Kurse i përket rajonit të Ballkanit, ai do të ndikohet nga qarkullimi i masave ajrore të pashëndrueshme. Këto do të sjellin rreshje shiu përgjatë maleve në Maltëzi, në Serbi dhe në Maqedoninë e Veriut. Rreshjet në këto zona do të jenë në formën e shtrëngatave. Kurse i përket kontinentit evropian, Veriu dhe lindja e Europës do të përfshihen nga vranësira dhe rreshje shiu. Kështu, vendet skandinave dhe Rusia do të kenë rreshje deri të vazhdueshme. Pjesa tjetër, ajo lindore, juglindore, do të kenë pashëndrueshmëri të përkohshme. Ndërkohë, perëndimi dhe veri perëndimi i kontinentit evropian do të përfshihen nga masa të shëndrueshme. Në këto zona do të ketë kryesisht orë të gjata me diell, të cilat do të sjellin edhe temperatura të larta. Këtu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë në takoshim.